studio mishë të dashur, vazhdoj me diskutimet të rëndësishme, me eventet të rëndësishme, si kurse së fundmi do t'i dedikojmi të rinve dhe festivalit të letrar, që në i farë mënyre s'jelë në fokus krim të rinë e tyre. Kemi në studio sigurisht një mikesh të rëndësishme, cila e er pasere promovon botimet e bukre dhe fantastike që s'jelë si shpja botu e se e në e rena to ena, eren ato që është me ne, mirë se erdhe. Dhe kënajsi që të kemi në studi, a shme të për që do të flasim për një aktivitet ku në pato të dalin vlerat, vlerat e të rinjve dhe një hapsirë që ndoshta për të rinë të shpesher mungon, apo jo. Besoj, ky ka qënë qëlimi dhe spuntoja për cilë një organizim një festival të tjetë, si kurse ju e keni përcaktuar. këtuar. Mendoj se është një domës dëshmëri që ka lindur, edhe për shka këtë punës që në bëjmë, jemi shumë afer botimeve shqiptare, Jemi nga shpit botuse që botojmë më shumë autor shqiptarë, në rrët 60% katalogu të tojenës e përbëjnë pikërisht autorët shqiptarë, dhe për këta arsye jemi shumë të ndjeshëm dhe zhvillimeve letrare të vënditon. Uh, momenti është i tilë, ende nuk ka, ende Erdikerte. nuk ka, emra të rëndësishëm që do t'jenë, që do t'vazhdojnë, si të thuash, krim të arinë e tyre letrare në Shqipë. Pra duhet i stimulojmë ata, duhet i mbështesim, duhet i gjejmë, mm -hmm. i stimulojmë dhe i mbështesim. Dhe ju keni zilë dhe ta kuroni dhe... me detaj në gjitha drejtimet le të themi këtë festival, apo jo vlem për të sigurisht, theksuar sigurisht. kërgjë. Ishte një ide që në lindi vitin e kaluar, dhe që po e zhvillojmë gjatë këti viti, e shpalëm të hapur këtë festival në gjatë ditve të festivalit të librit dhe të artis këtu në, mm -hmm. në Tiran, në stendën e Toenës, e bëm të njohur në përmjet rjetëve sociale për gjitha ta që ishin të interesuar, apo me gjitha lidhje që ne kemi si shpibotuse me median apo me me rjetet të tjera dhe shpresojmë që të ketë një ndikim në brezin e ri për të bërë pjesë e konkurentve të këti festivali. A pra një ektimi një loj kulturë, artistike, mbi të gjitha, apo jo? është një mënyrë për të provuar vetën nëse jemi të priru për të shkruar letërsi në këtë kylloj festivali, i cili është zhvillojt për herë të parë, edicionit i parë zhvillojt pikërishë si vjetë, është i organizuar në disa faza, jemi duke eksperimentuar në, në fazën e parë të ti, është faza e aplikimit në uhum. këtë festival, Ata mund të gjenjë të gjithë me festivali letrar për të rinjë, edicioni parë në Facebook, aty gjenë formularin në të, të aplikimit, ose në faqe to në tojenë, sigurisht në website në saj zyrtarë. Aty aplikojnë, shënojnë të dhënat e tyre, uh, sepse ka dhe një, ka disa kushte për të marrë pjesë në këto loj festivali. Për shumë është një festival në cilin mund të konkurojnë vetëm të rinë nga mosha 23 dhe 28 vjeqë, as më të vejgjel, as më të rritur. Shpikërisht një fash moshe, Me gjendje civile dhe ju, në ambytus. <laughs> jo, s'ka lidhje me gjendje civile, e po ka lidhje me formimin e një të riu, i cili ka mbyllur, si thua, studimet e ti të larta në mm -hmm. moshën 23 vjeqë, është duke kërkuar uh, rrugën e ti të jetës, është duke kërkuar se ku do të përqëndroj të aji në karjeren në e vetë, nëse do të vazhdoj për atë që ka studuar, apo në qo do t'i kushtohet edhe pasioneve për ondrave të ti më të hershme është një moshkë që ka arritur një loj pjekurie, Ka një informacion më të madhë rrët botës, rrët zhvillimeve, letrare. Pra, ka një loj formimi në 23 vjeqë. Dhe dherin në 28, besoj që është mosha e duhur për të parë në qose dikush ka prirje për të përkushtuar letërsisë, Me kod plot, apo edhe si pasion, do në uh, si profesion do në në dytë. Ok, është, është interesant dhe të ditë që të do ndodhim brapa. Ok, u registruan disa... Uh, Në këtë moment janë duke ardhur registrime, pra aplikojnë për të marrë pjesë, pastaj eksperimentojnë në tre fushat të ndryshme, në tre lojët të ndryshme, gjinit të ndryshme të themit letërsis. Së pari në poezi, së dyti në ese dhe së treti në tregimin në shkurëtër. Në formularin e aplikimi të shkruan dhe të dhënat se sa i gjatë duhet jetë poezia, sa i gjatë eseja, sa i gjatë tregimi. Dhe në basi marim pjesë, duhet marim pjesë vetëm në njërën për e këtyre kategorive. Besojmë që do t'jën të shumë të ata që do t'aplikon, kanë filluar në dërkohë që t'vin aplikimet e para, dhe vetë ata që do bëjnë like këtë faqe në Facebook, do kenë mundësi të votojnë njëri tjetrin, duke bërë një koment me pes fjalë, pse e votuan uh -huh. një kryim, pse u pëlqeu një kryim, dhe pse i bënë like ati. Pra do tjetë transparentë në një farë mënyra, jo, edhe votimi në një fazë të parë, nësa në një fazë të dytë, sigurisht që do të ketë një juri profesionale, mm -hmm. e cila gjitha këto votime do t'i kanalizojë për të zgjedhur gjashtë fitues nga gjdo kategori, gjashtë fitues nga gjdo gjini. Gjithsej do të jenë 18. Në një fazë të tretë, këta 18 kryues, që do të përzihen si më të mirët midis atyre që do të aplikojnë, do të mund të uh, kenë mundësin gjatë muajt shtator të marim pjesë në tre workshopet të ndryshme. Uhum. Që do të dhe për këtarë që e këj festival ka marë emri festival, sepse nuk i kushtohet vetëm kryim të aris letrare, por do të bë një ndërthurje të këti loj arti, të të shkruarit dhe të të menduarit në mënyrë letrare, të qpreurit me shkrim, me artet të tjera, në njërin prej workshopeve, do me thënë aji që do t'i kushtohet poezis, poezia do të shëndërohet në përmjet një kuratori dhe në përmjet disa pjesmarzve të tjerë në këto workshop, në, në muzikë ndoshta, ende nuk i kemi vendosur një që se do t'jetë kjo muzika, po do t'jetë diçka tjetër, pra në pentagram, Uh, eseja do të shëndrohet në fotografi, duke u drejtuar ky workshop nga një fotografi njohur, dhe tregimi do të shëndrohet në skenar, pra do të jetë një skenarist i njohur, i cili do të imsoj ata gjash fitues që tekstin e tyre tregim të mund të akthejnë dhe një skenar për film. Do të ketë aty edhe student që studiojnë si për skenar, apo për regjizur, apo do të do të kryojt një loj bashkëpunimi me një grup tjetër artistësh në mënyrë që Uh, ata që shkruajnë, jo thjesht uh, të drejtohen publikut me shkrymin e tyre, por në të artmen të mund të punojnë në grup me artistë të tjerë për të ashtë nëruar vepër mm. në tyre në diqka me një vepër tjetër arti, që mund të flasi pa fjalën, sepse mund të jetë një vizatim, a mund të jetë një fotografi, pra jo vetë apo që do të, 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 të shëndërohet në një, edhe në një ikon, në një film kinematografik, të shkurtra, apo me trasht të gjatë. Pra, Ky, kjo është ideja, uh, jo thjesht të zbulojmë talentet të reja, por të mund t'i vëmë ata në bashkëpunim me talentet të tjera të, të fushave të tjera të artit. Dhe, Dhe në fund të tjetë një finale, sigurisht, që do të kurorzoj tre fitues nga gjdo kategori krimi. Tre fitues nga zdo kategori dhe kjo finale... Një fitues nga zdo kategori okay, kumpto, tre në... Uh, tre total. total. Kjo i përket një faze tjetër, rëthem si kohë. Kjo i, përfe... i përket fazës përfundimtare që do tjetë fundi i muajt të tërë. Fundi i muajt të tërë, gjë gjithsa e kohë ju do të prisni ato krimtari. Uh, krim krimtari ka disa fazat të shpalura, dhe në 15 korik priten aplikimet edhe tekstet e shkruara. Nga 15 koriku dhe në fund të gushtit, do të mundet të gjith të bëjnë këtë like apo comment rreth dhe pres që i pëlqenë, rreth krijimit që i pëlqenë, dhe do të votojnë për ata që do të marim pjesë, do të votojnë njëri tjetrin. Juria ndërkohë do tjetë duke punuar për të ledzuar tekse dhe për të bërë dhe ata për zjedhjen e tyre në mënyrë që të bëhen nga gjash fitues nga gjdo uh, gjini, nga gjdo kategori. Në fillim të shtatorit, organizojemi për workshopet, në fund të shtatorit, në të torë, do më thënë, fillojmë dhe organizojemi për eventin përfundimtar, për kurorzimin e tre fituesve, dhe përgatisim një antologi. Një antologi që ndryshe nga herët e tjera, apo ndryshe nga antologi që e mësuar të shojmë, nuk do të kekë thjesht kryime letrare, por do të janë kryime letrare të shoqëruar me fotografit, që do të zhvillohen gjatë workshopit, dhe që do të shoqërojnë eset e shkruara, poezia me pentagram ose me me një piktur të thjesht, me një skicim të thjesht, apo pak më të, të gjitha bardezi, dhe eseja do të ketë një skenar në krapë, pra do të jetë një ese, po do të ketë dhe diska tjetër që do të ashvillohet. Dhe këshu do të jetë një liber për i një grupi, i një grup moshe të re, që do të qarkulloj për her të parë në panajirin e librit të vjeshtës, në stendën e të ku do të zhvillohet me sigurie dhe në një takim promovues mm -hmm. për ata që do t'jen të përfshirë në, në këtë libër. Pra një aktivitet shumë rëndësishëm i gjatë në kohë, ku të gjitha ta që në ndjekin, le të themi, uh, kam pako apo jo, për të kuruar punët e tyre dhe për tani voice, në formë më profesionale libri, të mundës. Për, për talentet, për të rekrutuar ka, dhe një ide bluar prej e koshën, apo support pak të në, në kërkon një support, jo thjesht përmërësisht në institut i promocionit të, të ena është prezent dhe e, e kakt e, e, si përmarja apo inisiativ, po e kërkon dhe supportin e vetë. Sigurisht, në jemi përpjekur dhe vazhdojmë të përpjegjemi të kryojmë support në lidhje me aktivitetet tona kulturore. Kemi marrë një mbështetje e, minimale ministria. nga Ministria e Kulturës, që nuk është më malë. <laughs> është, <laughs> është e rëndësishme që japin dhe është e rëndësishme që të mbështesin edhe në përmjet faktorit njërzorë brenda ministrisë për të shpërndar njoftimet apo diçka tjetër. është e rëndësishme që mbështesin, si do që tjetë ide të reja edhe zhvillimet e reja. Ndërkohë, ka mjaft uh, institucione private që do të mund të bëhen të interesuar e gjatë rrugës si për, të, për të mbështetur të aktivitet, që mund të jenë të tipeve të ndryshme, mund të jenë uh, kafe librari që mund të, të në, në këto kafe librari të mund të bëjmë workshopet e e këtyre fituesve, do të shikojmë gjatë rrugës, do të mundë, do të ftojmë dhe do të krijojmë mësira. është një uarë operacioni gjatë që e ka, e ka fundin në të tëtorë dhe që përfëshin disa etapa. Në kjo është shumë në nësishme, duke njësur etapat që janë aktuale që ka të bëjmë me Aplikimet Aplikimin. dhe plotësimin e formularve, ditë në djelë u akilën pushim. <gjotë> jo, nuk kanë pushim. E? Nuk kanë pushim fare. Ata që shkryuajnë dhe kryojnë, <gjotë> <mësë dhe> <gjotë> më së shumëti, më së shumëti, punojnë dhe natë. Ti e ke të djelën për votimin, po votimin është vetëm një moment. Me kam të djelën për punë, edhe për votimin, për kërës ishtë jam në punë dhe jam në një qarkë buzdetit. Æshtë... Jo nga deti juaj nga cili të, deti nga deti afer. Nga i durset, nga Shumë e rëndësishme të votojme me gjitha të, shumë e rëndësishme edhe, edhe ajo i djela i votimin, shume për arsu e se të gjithë të... duhet të zgjedhim, ato që duham të nga drejtoj, në përqytetet tona, pse jo, dhe pas taj të vazhdojmë aktivitetet kulturare. Kisha, kisha një pyetje interesante, duke qënë se uh, ju jeni gruan, jeni zojnë në karjerë, jeni pjesë, keni marrë kontakte me njërës politikës, me njërës të artit, në përmjet dhe në përmjërë dhe promovimet shumë librave, uh, ju knajqë fakti i prezencës e shumë grave, majtas dhe djatha, Sirena? Êshtë um, me të vërtet një një gjë shumë e rëndësishme kjo që po ndodhë. Uh, shumë e rëndësishme. Nuk, si nuk, nuk e ndjenë bështetje në vetëm ato. Pra, në këtë ras politika ka kryuar një mbështetje reale, jo vetëm për ato që marim pjesë në politikë. Po për gjithë pjesën tjetër, për gjithë pjesën tonë të grave që duham, të punojmë, të evidentohemi, dhe të kryojmë diçka në jetën tonë, një karjerë të sukseshme, një produkt tjetër. Pra, është një mështetje shumë e fuqishme në këtë ras për faktorin grua në përmjet politikës. është për të përshëndetur, do me thënë, edhe endijem impactin, endijem në shdolloj pune, me ndoj. Prezencen, jep një loj sinjali, një loj reakcioni. Jo, thjesht një loj reakcioni, ka filluar të kryoj të kryoj profile, kjo gjë. Ka filluar të kryoj profile, ka filluar të kryoj besim, ka filluar të kryoj besim dhe të të tjerët. një shëlloj forca, apo jo, në form të, të tjilë që Æshë jepet loj, edhe për pjesën tjetër? është një loj momenti ku po reflektohet nga shoqëria në mënyrën e duhur. Dhe kjo është e vërtet. Pra, është gjysma e shoqëris janë jan gra, gjysma tjetër janë bura, pse jo të kontribojmë të gjithë për ndërtimin sa më mirë të kësaj shoqërie ku jetaj. Dhe kjo është sh shumë e vërtet. Par, Paralelisht nismës shumë të madhe, të këti festivali që do të mbyllet në tetor, të Irena, rena dhe pse bëm një gjepë të vogël interesant, duke ditur nga background ju i madhë, qarë ndodhë me, me botimet qarë silni të ri uh, për ledzusit në këtë sezon vere, sepse njerëzit do marrin libra të zide do mbarojnë, njerëzit do marrin libra <laughs> um, të një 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 Dhe këto në, në aktivitet të verës, Instituti Libri dhe Promocionit, dy nga momente të rëndësishme që ka, janë organizimi i dy panajireve në dy qytete bregdetare që banohen nga shqiptarë dhe frekuentohen shumë nga shumë pushues. Njëri bëhet në Ulqin dhe njësën 26 korik e vazhdojnë deri në 4 gusht, E tjetëri do të zhvillohet në vlorë, diku nga data 7 gusht dhe do të mbaj për rreth një javë në katë. Duj javë të fundit gushtë. Êshtë <laughs> <laughs> një kombinim shumë i mirë i këtyre aktiviteteve edhe me pushimin, sepse këto janë qytete që të ofrojnë pushimin gjatë paradites dhe në bazdite një aktivitet të rëndësi shumë kulturor. Do të thotë, janë stenda ku jo thjesht shqitet libri, po ku propagandohet kulturë, kryohet një loj kontakti i pushuesit me Librin, aty ku a ishtë duke pushuar. Gjithë kush nga ne mund të njësët nëzitim të dhe të haroj librin për të marrë me vete. Libri vjen aty. Do të gjej aty. <laughs> kush do që do të pushoj në vlorë këtë vit, do të mund të gjej gjatë ditve të gushtit librin shumë afer me... Zonën e skeles, të themi, uh -huh. për, për balë shumë afrë me universitetin Shumë mafër me lungomare, do të gjithë dhe një libër, dhe një libër, dhe besoj do të, është një nga panajire që frekuentohet dhe që shfridzojt shumë nga botuesit shqiptarë, për të quar prurjet e reja të verës, dhe tojena sigurisht që gjatë kësaj vere ka menduar të siel disa libra të autorve të huaj dhe atyre shqiptarë, dhe... Mi dy styre, disa kanë qarkulluar tani më, si që është romani Ishulli, Viktoria Hislop, apo romani Odisea nga Bagdati, Erik Emanuel Schmidt, apo gruaj në pasqyr i Erik Emanuel Schmidt gjithashtu. E jemi duke bërgati dy botimet të reja, kërkuesit e guackave të Rosamund Pilcher, që është një nga romancieret britanike më të ledzuara në këtë vënd, por dhe jashtë kufive të saj, një nga librat që ka qëndruar në listat e, e librave më të shqitur në Anglije, në Amerikë, e ku është botuar për shumë vite, që është bërë gjithashtu film, oh. madje adje në, në, në dy epoka të ndryshme të themi, të shekullit kaluar. Besoj që është një nga sagat familjare uh, më të bukura që do të mund të ledzonim, që njësë që në luftën e dytë botërore dhe vjen deri në ditë tona, tuk e marë disa breza femrash të një familjeje dhe historitë e tyre, uh, shumë të rëndësishme sa i përket uh, edhe natyres njerëzore, si, si jetohe i dashuria në luft, se si ndërtoj familja në luft, uh, në uh, frikën e bombardimit, se si kërkohej arti apo e bukura edhe gjë ditëve të luftës së dytë botërore, nga një piktor, nga një muzikant, apo një grupë artistësh, dhe se si në uh, basë luftës së dytë botërore, fëmijët e kësaj familjeve arim të ndërton karierat e tyre, si projektohen ato karjera, një, një libër shumë, shumë, shumë i bukur sa i përket mardhënje së brezave, mes brezit të atyre që përjetuan luftën dhe brezave më të rinj që ndërtuan një shëqëri demokratike. Dhe përveç kërkuesit të guatëkave, një emër shumë i rëndësishëm që vjen nga letërsia franceze dhe që botohet për her të parë në në Shqipëri, është Bel Dysinjer, një roman që ka bërë Gjiron e Botës për shum e shumë e shumë vitesh më parë por që vjen Albert Cohen, e ka shkruar, mm -hmm. dhe vjen për herë të parë në Shqipë, dhe do të qarkulloj pikërish gjatë ditëve të kësaj vere. Ditëve kësaj vere, si një menu... Në Menu artistike, letrare, kjo ofron uh, Irena, përveç festivalit... Po dhe shumë autor shqiptare, shumë se autor shqip. unë i kam shqip. shumë... Shqip. I kam shumë, shumë përzejmë mërë autorot shqiptare, në panajirë në ullqinit, një nga tëftuaret e nderit, do tjetë Mira Meksi, që mm. të tjetë në qender të vëmendjes së panajirit libri të ulqinit, por edhe të një aktiviteti tjetër të rëndësishëm që zhvillohet në ulqin gjaditve të verës dhe që organizohet nga komuna e ulqinit dhe nga një shoqat mjaftë të fëqishme intelektualës atje, Kalimera Poetike. Mira Meksi të tjetë në qender të, të kti aktiviteti me veprën e sajtë fundit Malkimi Priftëreshave të Iliris. Malkimi Priftëreshave të Iliris. Ve... Mm -hmm mjaft, mjaft autorës të tjerë do të botohen gjatë se verë njëri për e tyre, një artist poliedrik, por edhe poet, uh, Haji Kaluci, mm -hmm. i cili jeton dhe punon në fjerë, por që njëhet në rethet letrare dhe ka vite pa botuar një libër me poezi, për këtë javë, të ndezur jav, të politikës, do të promovoj një libër poetikë. Dhe me dhe poezi. Një ja libër poetik shumë të rëndësishëm. të rëndësishëm. <laughs> gati 300 faqe poezi. N e boton në procesin e numërimit votave, o botani par në para se të par filloj? Do fillojmë të numërojmë dhe të iletzojmë poezi të para nëse sa të fillojnë votimi. Kjo <laughs> është shumë e në rëndësishme. Irena, falem dirit. Ishim me presidentën institucionit të promocionit të botimeve, Toena, Toena e cila është prezente, jo vetëm thjesht me promovimin e librave, por edhe me eventet të tila, si që është edhe festivali letrarë për të rinjët nga mosha 23 dërë në 20 vjeqë, Po e kaluat 28 e një dit, nuk dujë u vras njëri, po aplikoni. <laughs> Mjafton të keni shpirt artistik. Mjafton të keni shpirt artistik, stela e për etiketoj. tiketoj. Sakt, e, formularet janë gati, plotësoni dhe, dhe dhe një fund të torit, në base mund të jeni ju edhe një nga tre fituasit në tre kategoritë respektive. Shë një mundësi për të rinjt, për e të parë, ka gjithmonë njërë të parë dhe unë nuk kam dërmën të aplikoj, ta the mirena, ja, kam bolë nga rkesa, por që gjithë si do të ndjek në... Ka pasapi, deri në tëtor, të torë, deri kur shkruash njëse për të shkruash njëse për sportin. Një. Jo, problemi e shë nuk më, më jam i privuar nga mosha. Tema, musha. shumë interesant. Vetëm po më dhe klauzull me moshës. Po ndryshoj certifikat në linë. Do, ndryshoj certifikatën edhe këtë mund... Pasqyrat e kohësime është tema, është një gjë. Pasqyra e kohësim. Pasqyrat. Pasqyrat e kohësim. Interesante, interesante kjo dhe ka, ka momente refleksioni dhe dedikimi për gjithë, për kohët e gjithë se cilit. Do të nga duhet të mbyllim? Sigurisht që po të falenderojmë dhe suksese në gjithë shka do të ndodhe dhe më tepër që do të atrasmetojmë dhe në në përmjet ditëre. I kemë për sotë, sigurisht që vazhdojmë me të gjitha informacionet që vinë kësa herë nga Departamenti Informacione në ora njës. Bashmë në të kofënë. Në në pafënë.